Prokuroria ka nxjerrë urdhër arresti për Olsi Ibron dhe gruan e tij Elda Ibro, si dhe ka arrestuar 8 punonjës të tyre në agjencitë Microcredit Albania, e Final, ndërsa SPA ka nisur hetimin e thelluar për ta dhe bandën e tyre, që kanë mashtruar e zhvatur 150.000 qytetarë me kredi false. Por krimi financiar, urdhër arrestet dhe kërkimi penal i mafiozit Olsi Ibro nuk e ka ndaluar mafiozin Fidel Ylli, që ta ushqej me fondet e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, duke e futur me porosi në tenderet e këtij institucioni që financohet nga buxheti i shtetit. Më 27 maj 2024, kryetari i Komitetit Olimpik, ish deputeti i PS Fidel Ylli dhe ortaku i Olsi Ramës në Bastet Online, ka njoftuar se ka zhvilluar tenderin me objekt transporti i nxënësve të ekipeve shkollore me vlerë kontrate 100 milion lek. Fituese të këtij tenderi Fidel Ylli ka shpallur firmën Luna SHPK të Olsi Ibros, shefit të bandës së mikrokredive, i cili bashkë me gruan e tij Elda Ibro dhe Arben Meskutin u kanë vjedhur 1 miliard euro qytetarëve nëpërmjet skemës piramidale të mikrokredive false. Por profili kriminal i Olsi Ibros nuk e ka penguar Fidel Yllin të jap fonde nga buxheti i shtetit, duke e futur në tender, kur ligji për prokurimet publike ndalon pjesëmarrjen e çdo shtetasi me dosje penale e mas arresti me burg. Shqetësim nuk është vlera e tenderit, por karshëlloku që Fidel Ylli i ka bërë drejtësisë shqiptare, madje ditën që partia dhe babloku i tij kryeministër dërguan për votim në parlament rezolutën kundër korrupsionit dhe financimit të krimit të organizuar. Nëse Fideli i basteve, kullave dhe ortakërisë në bankat mafioze ruse e hungareze bën sikur nuk e di statusin e Olsi Ibros, po ja rikujtojmë se bandën e mikrokredive MCA dhe Final, që krijoi dhe drejtoi Olsi Ibros së bashku me gruan e tij Elda Ibro dhe të arrestuarin Arben Meskuti, SPAK ka cilësuar si organizatë të strukturuar kriminale që ka mashtruar dhe nëpërmjet kredive false të bankave ku Fideli është ortak.